ditë vështira, por duhet edhe optimizëm në këtë ditë. Cili është mesazhi jot? Si me ta drejtë në të vërtetë, ditë vështira, dhe unë do thashi, ashtë me të drejtë e qëndërimi të gjithë njerëzve, qëndërimi të gjithë njerëzve në përshpia, sepse me të vërtetë ashtë rezikme, dalja. Por unë të thëtë, dole me ta drejtë, të ashtë 2 ditë, 3 ditë në shpi, së mund të mëndaj ma, thashë pa të lefie, pa këtë një bicikletë. Shë që është përshëri, them të gjithë qytetarëve, jo në Shqipëris, pas të mos të Shkodrës, që mos dalim, vazhdojmë të rrimë në shtëpia, dhe në sa të largohet ky virus i të mërsh. Me gjitha të mund të kesh një titull këngë që duhet luftuar ky paniku apo stresi këtyre ditve, që ju a këshilon? Se këngë që thamë mos të largohet, mos të largohet, unë të thotë, mos u afro, mos u afro.